Zhurma e thundrës në dyshemen prej guri ishte e vetmja gjë që mbeti. Zamira nuk foli. As Dritani nuk e bën këtë. Kali, i gjatë dhe me lesh kafe të errët, me krifën pak të ngatëruar nga era e mëngjesit, mbështeti hundën mbi dorën e plakës sikur të kuptonte. Sikur ta dije edhe ti ishte e enjte. Ditë e shkurtër në shteg për në Lugin. Gjithmonë të enjteve. Gjithmonë me Dritanin. Gjithmonë pas çajit me Anason. Ajo i veshi çizmet e saj të konsumuara pas derës, lidhi shallin blu rreth kokës, atë që mbante erë si të burrit të saj të vdekur, dhe i futi 2 kube të sheqerit në xhepin e palltos. Njëra ishte për të. Tjetri për të. Dritani pshertiu lehtë kur e pa. Shalja ishte tashmë në vend. Ajo buzëqeshi me sytë e saj. Vetëm me sy. U ngrit ngadalë me atë tingull kërcitjeje që vetëm jetë e moshuar e din. Në fshat, të gjithë e njihnin Zamirën. Disa thanë se ajo ishte shumë e ashpër. Të tjerë se ishte gjithmonë e trishtueshme. Por vetëm Dritani e dinte heshtjen që jetonte brenda saj. Të dhimbjes pa emër. Ata ndoqën rrugën e zakonshme. Pemët nuk ishin ende të gjelbra. Qielli kërcënonte me borë. Ajo i shtypi gjunjët pas trupit të Dritanit dhe foli pothuajse me një përshpëritje. Sot do të shkojmë më ngadalë, në rregull? Kali nuk u përgjigj, por ngadalsoi. Në çdo kthes të malit, era frynte më fort. Ajo po dridhej, por nuk u ankua. Njëra dorë mbante frerët. Tjetri, xhepi. Kubi i sheqerit brenda dukej më i fortë se zakonisht. Kur arritën në maj, Zamira shikoi poshtë luginës. Ai mori frym. E njëjta lugin që e kishte parë që kur ishte vajzë. Ku kullosnin lopët. Ku kërcente në për festa. Ku u varros burri. Dritan, a e mban mend udhëtimin ton të parë së bashku? Kali ktheu kokën sikur po kujtonte. Ai ishte i vetmi që ende mund ta kujtonte atë. Pastaj ajo i mbylli syt. Vetëm për një çast. Shalja kërciste. Kubi i sheqerit ra nga xhepi i tij. Dritani u ndal. Ai e ktheu kokën prapa. Ajo ishte ende aty. Por diçka kishte ndryshuar. Ai e ndjeu atë. Me hundën e tij, ai i preku gjurin. Asnjë përgjigje. Heshtja. Heshtja ishte ndryshe tani. Era filloi të ngrihej në mal më me tërbim. Ai shtyu degët, ngriti gjethet të thata, bëri që shalli blu t'i rrëshiste ngadalë nga flokët Zamirës. Por ajo nuk lëvizi. Vetëm sy gjysmë të hapur duke shikuar në hapësirë. Gishtat ende të përkulur sikur të mbanin frerin, por freri tani vare i lirshëm, i harruar. Dritani nuk lëvizi. Qëndroi aty. 4 putra të ngulura në tokën e ftohtë, me qafën të përkulur dhe hundën e shtypur pas këmbës. Si dikush që pret që dikush të zgjohet. Ose thuaj diçka të thjeshtë. Një bilbil. Një fyerje. Çdo gjë. Asgjë. Në distancë, ra kambana e kishës. E enjte. Mesdita. Dhe askush nuk e dinte. Atje në fshat, bota vazhdonte të jetonte. Dikush po lante rrobat. Një tjetër mbjell. Fura e furës së bukës mbante erë buke të freskët. Por në maj të malit, Zamira nuk e ndjeu më të ftohtin. As era. Dritani u zhvendos. Ai bëri një kthes të shkurtër, pastaj u kthye në të njëjtin vend. Ai e shtyu trupin e saj me hundë, sikur të kërkonte hapësirë. Por ajo nuk u dorëzua. Shamia blura në 2 sheme. Maja ngeci në një shkëmbë. Duket si një flamur dorëzimi. Dritani uli kokën dhe nxori një zë të ulët. Një tingull që nuk ishte hingëllim. Ishte diçka tjetër. Pothuajse një vajtim. Në kthesën e malit, askush nuk kaloi. Shtegu, dikur plot me gjurmë këmbësh, tani ishte vetëm balë dhe heshtje. Ai u përpoq të kthehej. Ai u kthye. Ai bëri 2 hapa. Pastaj u ndal. Ai ktheu kokën. Ajo mbeti aty, e përkulur, e brish si një gjethe e thatë. Pastaj Kali qëndroi i palvizshëm për minuta të gjata. Me kalimin e kohës, ai u shtri pranë saj. Një kub sheqeri i grimcuar u shkërmoq në tokë. Orë më vonë, i pari që e vuri re mungesën ishte Blerti, nipi i bukpjeksit.
Ai kaloi gardhin, pa shalën bosh dhe vrapoi të thëriste të atin. Fshati u bashkua. Ata bërtitën emrin e saj. Ata fishkëllyen. E thirrën dritanin me misër dhe san. Asgjë. Dielli tashmë po perëndonte kur i gjetën të dy. Ajo, ende në këmbë. Ai, i palvishëm në anë. I ftohti tani ishte absolut. Dhe askush nuk e dinte se sa kohë qëndroi ajo atje. Gruaja që kishte kaluar shtigje që para se të lindnin shumë veta, u ndal në të njëjtin vend si gjithmonë. Në pikën më të lartë. Vetëm, dhe jo. Shtëpia ishte bosh, por nuk ishte e heshtur. Ishte diçka tjetër. Ishte mungesa që jehonte. Palltoja e Zamirës ishte ende e varur pas derës, pak e shtrembër. Çajniku mbi sobë, i ftohtë, gjysmë i mbushur. Një bukë e ndenjur, e prerë për gjysmë. Sikur të ishte larguar dhe të kthehej pas disa minutash. Por ai nuk u kthye. Dritanin e çuan në stall. Ai nuk mundi të rezistonte. Ai nuk hingëlliti. Ai uli kokën vetëm kur porta kërciti. Blerti e vështroi ngulitur. Kali nuk hëngri. Unë nuk piva. Jastëku i preferuar i Zamirës ishte mbështetur në cep. Leshi i qëndisur me inicialet e tij, Z.S. qepur me dorë, me qëndisje kryq. Atje ajo ul për të krejur flokët, të cilat askush nuk ja prekte më. Fshati u përpoq ta maskonte atë. Njëri vendosi lule. Një tjetër pastroi hyrjen. Por askush nuk dinte çfarë të thoshte. Mbesa, Arta, vinte nga qyteti. Sytë e tij ishin shumë të thatë. Kur hyri në dhomë, u gjunjëzua në dy sheme. Qëndroi kështu për një kohë të gjatë. Fustani i saj blu ishte mbuluar me pluhur, por ajo nuk e vuri re. Mbi komodinën, një fletore e hapur. Fjali të shkurtra. Të ardhurat. Datat. E diel, çoj sheqer në mersin. Lutuni për dritanin, e ëndërrova. Dhe në fund të një faqeje, nëse shkoj unë i pari, lëre derën hapur. Nuk më pëlqen era që fryn. Fshati respektohej. E lan derën hapur për 3 ditë. Por era nuk hyri brenda. Ndoshta i vinte turp. Të nesërmen në mëngjes, Blert kaloi pranë shtëpisë. Dëgjova diçka. Ai bëri 2 hapa prapa. Dritani ishte aty. U ndal. Vetëm. Ai e kishte lënë stallën. Kyçi u thye me një forcë që askush nuk mund ta kishte imagjinuar. Ai ishte në të njëjtin vend ku ajo e thërriste gjithmonë. Nga shkallët e gurta, përpara pusit. U ndal. Duke parë derën gjysmë të hapur. Blert u përpoq të afrohej. Dritani nuk lëvizi. Vetëm pas një kohe të gjatë ai u ul. Putrat janë të përkulura. Sikur dinte të priste. Por ajo nuk u kthye. As atë ditë. As në të tjerat. Kali pastaj filloi të flinte atje. Në hyrje. I shtrirë në tokë. Sikur e kishte mbajtur. Shtëpia nuk kishte qirin të ndezur. As një britm me zë të lartë. Në tavolin kishte vetëm një gotë me ujë. Dhe heshtja e atyre që e kuptojnë se disa prani nuk bërtasin. Ata thjesht mungojnë. Kishin kaluar 4 ditë. Dritani ende flinte te dera. Po binte një shi lehtë, toka u shndërrua në balë. Megjithatë, ai nuk u largua. Blert u përpoq ta mbulonte kafshën me një mushama. Por Dritani lëvizi ngadalë dhe e shtyu mbulesën me kokë. Ai donte të ndjente kohën. Sikur, me çdo pikë që binte, ai thoshte, ajo nuk u kthye më. Të nesërmen, Arta u kthye në shtëpi. Kam sjell një bluzë nga gjyshja ime. Blu gri me aromën e çajit. Ai e vendosi në shpinën e Dritanit. Ai nuk lëvizi. Por ai mbylli sytë. Në fshat, mungesa e Zamirës filloi të rëndonte mbi objektet e vogla. Stenda e vezëve ishte bosh. Zilja e verandës nuk binte më sepse askush nuk po e binte. Në shkollë, nxënësit pyetën, ku është zonja mbi kalin e bardhë? Askush nuk u përgjigj. Të shtunën në mbrëmje, fshati vendosi diçka. Zgjohu. Edhe vonë. Shumë e thjeshtë. Ata morën lule të thata. Qirin. Shamit. Arta e rregulloi dhomën.
Ajo vuri organin që gjyshja e saj e kishte qëndisur me mollë të vogla të kuqe. Fotografia bardhë e zi mbeti mbi jastër. Zamira, më e vogla, me një gërshet që i kalonte shpatullën, dhe një buzëqeshje e lehtë si dikush që dëgjon jetën me sy mbyllur. Të dielën, fshati ecte. Nuk kishte trup, por ja që kishte mbetur. Dhimbja erdhi në duar, dridhje gjatë ngarkimit të fotos. Gishtat kryqëzuan pa e kuptuar. Dritani e ndoqi nga pas. Ai ecte ngadalë, pa shami, pa askënd pranë tij. Pranë fikut të vjetër, Arta u ndal. Ai e vendosi kornizën në dy sheme. Ai u gjunjëzua. Ai e përkëdheli kalin gjatë në qafë. Pastaj ai tha, ajo nuk do të kthehet. Por ti mund të shkosh. Dritani nuk reagoi. Ishte lënë. Kur fshati u shpërnda, ai ishte ende aty. Hunda ishte ngjitur në tokë. Syt pak të lagësht. Gjysmë bosh. Të hënën, Arta vendosi ta merrte kalin. Por ai nuk lëvizi. As me karota. As me një zë të ëmbël. As me litar. Blert tha, ndoshta edhe ai po pret kohën për të vdekur. Vonë atë pasdite, Dritani ushtri përsëri. Por këtë herë ishte më thellë në tokë. Një grop e vogël që e kishte hapur vetë me putra. Qëndroi aty, duke ushtrirë, duke parë horizontin, pa ja dridhur syt. Sikur më në fund e kishte kuptuar se ajo nuk do të kthehej. Por ai as nuk donte të shkonte më. Zamira ishte shtrirë midis shkëmbimeve. Trupi i tij i përkulur anash duke i vogël. Sikur koha e kishte palosur për t'u përshtatur brenda heshtjes. Askush nuk e gjeti. Ishte kali. Dritani eci i vetëm në përshtegun e lash. Ai ecte ngadalë, me sytë e ngulur në tokë, sikur po ndiqte një aromë, mungesë apo kujtim. Në kthesën e kodrës, ai u ndal. Atje, në boshllëkun midis gurëve, Zamira flinte. Por ai nuk po merrte frym. Sytë gjysmë të mbyllur. Dora mbante ende një grush gjethe. Dritani u afrua. Ai e preku shpatullën me hundën e tij. 2 herë. 3. Asgjë. Vetëm era frynte. Duke mbajtur fije të bardha flokësh sikur të ishin pupla të lirshme në qiell. Në fshat, askush nuk e pa kalin të kthehej. Por Arta e dëgjoi zhurmën. Një hingëllim. I ulët. Beqar e ai iku me vrap. Ndiqte tingullin. Pastaj heshtje. Ai e gjeti Dritanin duke qëndruar në buzë të shtegut. Sy të fundosur. Krif e lagur. Ai shikoi prapa. Shpresoja që dikush do të më kuptonte. Trupi u soll mbi shpinën e kalit. Blerti, Arta dhe 3 burra të tjerë e mbështollën me një batanie. Çdo hap i Dritanit ishte i vendosur. Por syt e tij ishin të zbehë. Sikur rruga që ai e njihte ishte zhdukur në mputrat e tij. Varrimi ishte i shpejtë. Shiu i lehtë u kthye. Toka u shndërrua në argjill të errët. Arta e vendosi kukullën e gjyshes së saj mbi arkivol. Zamira e qepi atë me copa të kuqe, kur Arta ende kishte frikë nga errësira. Dritani nuk lëvizi gjatë ceremonisë. Ai u ngrit në këmbë. Shumë afër. Kur lopata e mbylli kapakun për herë të fundit, ai u shtri. Atje, në argjill, nga ana, me gjoksin mbështetur në varr. Atë natë, askush nuk fjeti mirë. Arta kishte ëndra të këqija. Blerti rinte zgjuar duke shikuar çatin. Por Dritani nuk u kthye. Të nesërmen në mëngjes, ata e gjetën kalin në të njëjtin vend. I shtrirë mbi varr, me kokën e varrosur në putrat e tij. Arta u përpoq ta ngrinte lart. Ai thirri. Ai qau. Ai nuk u përgjigj. Orë më vonë, trupi i tij ishte i mbuluar me gjethe. Nuk kishte asgjë për të thënë. As çfarë të varroset. Blert murmëriti, ka dhimbje që asnjë kal nuk mund t'i duroj. Ka lamtumira që asnjë kafsh nuk mund t'i duroj. Në balkon, kukulla e kuqe u harrua për ditë të tëra. Derisa shiu lau edhe qepjen e fundit. Askush nuk dëgjoi më hingëllima.
Askush tjetër nuk I pa gjurmët e hapave në shtej. Zamira u largua. Dhe Kali. Ai thjesht refuzoi të vazhdonte.